Specialistët e seksionit kundër krimit ekonomik dhe financiar në drejtorin vendorit të Policisë Durës dhe Tiran, në bashkëpunim me prokurorin e rejtit gjyqësor Durës, pas një timit disa mujor, kanë goditur një grup me ish punonjës të autoritetit rrugor shqiptar, të cilët, duke shpërdoruar dhe tyren, kanë shpronsuar një prom dhe kanë lejuar një subjekt që të ushtroj aktivitetin në kundërshti me ligjin në afërsi të shkombit të kabajës. Shërbimet të Policisë kanë bërë ekzekutimin e urdrave të ndalimit të prokuroris, pas i e rejtit gjyqësor Durës ka vendosur masën në Sigurisë Arrest me Burg për shtetasit me inicialet AM 57 vjeç banues në Tiranë, EB 40 vjeç banuese në Tiranë dhe në D 53 vjeç banuese në Tiranë. Gjithashtu, janë shpallur në kërkim shtetasit me inicialet SC për veprën penale shpërdorimi i detyrës dhe MK për veprat penale falsifikimi i dokumenteve dhe mashtrimit me pasoja të rënda. Materialet i kanë luan prokurisë së rrethit gjyqësor Durrës për veprime të, të mëtejshme.